këto ketë drejt, kur e thunë, pse japet kohë edhe diplomacisë edhe Zotit Kurti. Nëse më pyet mua si deputet, dhe në vetën e parë timen, do thotë unë jam kon edhe më shpërnda parlamentin dhe mos më dhon kohë kësaj keqeverisje. Mirë po, është marrë vendim në aleancë dhe ne jemi në demokraci, shumica vendos dhe do thot aleanca ka kërkuar që s'pari t'jep dërheqje kryeministri, ndoshta me të drejtë, dhe pastaj të shpërndahet parlamenti. Po është kërkuar gjëja që s'realizohet. Do thot ne kemi menduar që Zoti Kurti ka dash ta hudh fajn tek institucioni, do thot tek kuvendi i Republikës Kosovës dhe ta hjeq barën e përgjësis nga vetja për dështimet që i ka bo qeveria, jo parlamenti. Prandaj këtu nuk kemi pajtuar dhe ne kemi thonë jo, s'pari dorheqja, pastaj ne kur do e shpërndojmë parlamentin, sepse... Situata vazhdo në njëjtë, pra, kjo, a ju bënë dhe juve përgjegjës, pra, ose jo, sepse nëse situata vazhdojnë, e keqja vazhdojnë, nëse ju zoni që gjitha këto janë keqë, dhe ju refuzoni të zoni qeverin, atër jeni pjesës në kësaj. Po në këtë studio të kam tonë, ma te për prapë po e thamë, është ajo që Kurti dominon me këto vendime apo me këto mashtrime për qytetarët, sepse si kur tishte kon i qëndrushëm në kërkesën e tina për shpërndarjen e parlamentit, atëherë kishte thonë po, unë po japi dorheqje, me dorheqjen të kryeministrit nuk shkohet me automatizëm në zgjedhje, por prapë duhet mu shpërnda parlamenti. Më thonë, unë nuk delegoj një person tjetër që tjetë kryeministër, për këtë kohë që kam betë, asë partijë... Dhe lega, jashtë i bje që Kurti ta mërë të fajnë vetë, thotë po kam dështuar. Po fajnë... Kushe pranon pra atë gjë? Po, më falë t'ju pysë, a ka dështuar qeveria apo parlamenti? Si kur mos kishëm mazhoroncë, dhe t'ishin blokuar gjitha ligjet, për pos marveshim ndërkomtare që kemi pas mirë kuptim që për hirë qytetarve që ti votojmë, atërë dështimi komplet, 100% i bie qeverisë Republikës Kosovës në krye me Zotin Kurti. Dhe në gjithë këtë qështje ka të bëj pra edhe me ato që janë si rezultatet dialogut. Duat ju pësë për qa qështje, ju në edhe pjesë e komisionit për ekonomija tje, mirë po duat ju pësë sidomos për qështje në kostit dhe valaqit. Qarë pëndodhë me valaqen atje ku është një prej pikave kryesore të energjisë? Po, keni plotësisht drejt, do thotë deri me para sa kohë nuk është menaxhuar ky objekt vital për energji që ka pasë ndikim mjaft në Kosovë dhe tani do thotë është një menaxhim si kur që menaxhime tjera që janë bënë veri do thotë të përkoshme por jo të qëndrushme. Kur e tham këtë, do thotë nëse një objekt t'i eru 24 orë me polici, atërë qka ki arrit? Është rëndësi vitale, pra. Është rëndësi vitale, po... Infrastruktur kritike, konsiderohet. Une i kuptoj rëndësin vitale, e kuptoj institucionet e ndjeshme që ndikojnë drejt për drejt në sigurin e vendit, që edhe kjo qështje... Po, zotë i lega, në kanë dollur pra që me njësi speciale të ruhet Liqeni Badovcë, po, të ruhet Keku, të ruhet... Ke plëtsisht drejt, mirë po, nëse ti e ki situatën veri të paqëndrushme dhe nëse deklaratat e kryeministrit dhe zyrtarve më të lartë të qeverisë thojnë që është rrezik për luftë, atërë ku ke arrit paqen? Ku ju kjo ofru siguri qytetarve dhe vendit tanë? Unë mendoj që qasja e qeverisë Kosovës, e Zotit Kurti, është e gabuara. Më së pari, s'ka koordinim me faktorin ndërkombëtar, e dyta, s'ka koordinim të mbrendshëm me opozitën dhe institucionet tjera
që ndoshta kishin me qenë edhe këshildhënëse, edhe ndihmuese në këtë drejtim, dhe ja që e kemi një situatë mjaft të brisht që pajtoj, mjaft të brisht që nesër mos më konë policia, nesër mos më konë këfori, sidomos. Por që mbanë të rëndësishme pra zoti Lega, mendoj që aty ka më kthy gjendja e mbarshme dhe prap nuk do të jetë lëvizja e lirë sepse pretendimet. Por megjithatë është në kontrollin e institucionit Kosovë, pra e ruan policia, por para prakisht nuk e ruante, pra ishte kur atë nisi si, si diga liçeni të imanit, pra ishin aty kush donte futej ta enalin uj kur donin, e lëshonin kur donin. Nëse thon kështu që gjendja është e mirë, un tham që gjendja për momentin është e brisht që ka tendencë të përshkallëzimit të situatës. Pse tham këtë? Sepse edhe deklaratat, edhe levizja ushtarake dhe policore e Serbisë, edhe synimet e Vučićit për aneksim të veriut të Kosovës, mendoj që duhet marrë seriozisht dhe duhet që ne të kryjmë obligimet shtetërore që i kemi.